kërkoj informohem në lidhje me segmentin rrugor Sarand-Borsh, pikërisht në hyrje të Borshit, si pasojë rreshjeve të dëndura të shiut të ditës së djeshme, është dëmtuar një pjesë e kësaj rruge dhe përjedhoi është e pakalueshme tani nga mjetet e tonazhit të rëndë. Do të lidhe me shpresa dinën për të mësuar në lidhje me situatën, ndërkohë këto janë pamjet që tregojnë dëmtimin e këtij aksi rrugor për cilin po ju flisja, pra aksi rrugor Sarand-Borsh, është hyrja e Borshit kjo dhe ka dëmtimet konsiderueshme. Rruga e shikoni përmes pamjeve të drejtë për drejta. Shpresa për shëndetje. Për shëndetje, Ola. Po, atëherë, cila është situata në këtë aks rrugor tani, si po qarkullohet fillimisht? Tani për momentin qarkullojnë vetëm mjetet e vogla, mjetet e tonazhit të rënd nuk lejohet të kalojnë, sipas informacionit nga policia e qarkullimit të Sarandës. Kjo për shkak se është çarje e rruge, qytetërisht ajo është rrugë re, që është firma Salivari që ka bërë. Kur është inauguruar kjo rrugë? Si a fakt të kohor të nuk e kam informacionin e fakt, po, po? E re. E qartë. E re, se në pamje duke që është e re. Me gjitha të, si pas të policisë të Sarandës, janë njoftuar edhe arëshe, janë njoftuar edhe firma Salivari për të regulluar dëmet e shkaktuara. Ndërkohë, përsa i përket të situatës në përrreshjet në qytetin e Sarandës nuk ka pas probleme. Probleme ka pasur vetëm në bashkinë e Finiqit, që ka dalë nga strati Lumi Bistritës, edhe është janë hapur edhe portat e hidrocentralit dhe ka dalë Lumi. Ndërkohë, ja, ka pas përmbytje, ka pasur përmbytje të tokave dhe nga Lumi Kalasës në poshtë fshatit me toqë, por që sot situata si pas informacioneve, është stabilizuar. E qartë, faleminderit atëherë, shpresa për informacionet e përcjella në studio, kjo është situata edhe atje.